Cilat janë ato 7 gjallësat që janë përmend në hadith nëse i mbyt ke shpërblim tek Allahu, për shembull mini, xhapini, ardhuca, klapa, po, e tjerë. Da kanë dallim ato sepse më kanë thënë për shembull ardhucat që janë në Kosovë nuk janë për qëllim, po për tjetër racë janë ata që jetojnë në Saudi. Sa është e vërtet kjo, Allah e shpërbleft. Tani tekstualisht hadithi nuk është kam kujtohet, por është gjarpri, është mini, është akrepi, është qeni i zi, mini që është përmend këtu, ardhuca. Pra këto janë ato krijesat që Zoti i Madhërisëm ka dhënë urdhër përmes gojës së Resulullahit alayhis salam që me i mbyt, nga se janë krijesa të dëmshme. Gjarpri është i dëmshëm, qeni i zi është cilësuar shejtan dhe Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashtu edhe mini është i dëmshëm, edhe ardhuca është e dëmshme. Dhe këtë hadith nësa kujtoj mund të gjeni të libri Umdatul Ahkam, ku përmendet dhe është i përkthyer.